Përshëndetje zonja dhe zotrin, jeni me Klik Plus për në televizionin e Stërnjë, këtë transmitim të drejt për drejt. Brukseli zyrtar dha dje një sinjal të qartë se nuk ka harruar Ballkanin Perëndimor dhe se me priti formimin e qeverisë së re në Maqedoninë, e cila më në fund, sipas komisionerit han, do duhet të merret edhe me punët e përditshme politike. Në këtë mes është dhënë një dritë jeshile për hapjen, apo hapjen më në fund të çështjes së emrit, për të çështjes së integrimit evropian dhe të integrimit në NATO, pas shumë vitesh pritjeje të shkupit zyrtar. Por në raport me atë se si mundet kjo qeveri, edhe nga rthyer nga emrimet e reja, dhe tani më në kohën kur po flitet për një demarsh apo një diplomaci alla buldozherësh të Maqedonisë për shpërthimin e këtyre dy temave shumë të rëndësishme dhe çështjen e emrit, do të shohim se si do ecën më tutje. Por nga jo që pam në Bruxelles ka shenja pozitive, po se si partit politike shqiptare në këtë mes dhe ato që në qeveri mund të japin kontributin e tyre bazuar në merimet e fundit dhe bazuar në integrimet, do të klasim sonte në Klik Plus. Me neve është zotëri Fatmir Besimi nga Bashkimi Demokratik për Integrim, antari kryesis për pilusi i planit qeveritar, në ndihë shumë gjithet kohë që jemi bashkë të besimi, e që mëj shumë, mirë se edhët. Mirë se i kemi në mramë. Bashkë me neve është miku jon Albert Musliu. Albert, falënderit. Falënderit. Jemi prak bashk dhe miku jon tjetër i përhershëm zotëri Ismet Ramadani nga Këshilli Atlantik. Zotëri Ramadani, mirë se erdhët. Kolegu jon Lirim Dullovi, për arsye shëndetësore në momentin e fundit nuk ka ardhur, po duhet të them për hatër për hir të opinionit se kishim këtu edhe parti të tjera që të na bashkën ngjitën në debat sonte, njëjtë si nga rilindja me besë të dy subjektet aty poshtë edhe partnerin tuaj qeverisës së LRPD-shën, por nuk erdhi. Nuk erdhën për arsye të tyre, do e marrin vesh në raste të tjera, sepse na thoni sa mundet dhe sa do të përfshinë shqiptarët në punët të mëdha të shtetit, zotë Besimi, ta themi ashtu të hapim. Shqiptarët, pavarësisht se si dikush pretendon të paraqesë në kuptimin politik, e kam fjalën, janë faktor me qytet formues në Republikën e Maqedonisë dhe rrjedhimisht edhe në vendimet kryesore të shtetit janë pjesë përbërëse vendimarjes në kontekst të procesit të integrimeve euroatlantike, qoftë të bashkimit evropian edhe NATO, këtu përveç çështjes së reformave, gjithashtu mardhënjën drejtnike, por ajo që është me rëndësi është edhe zgjedhja e kontestit të emrit me fqiun tonë Greqin, si dhe çështjet e hapura që janë me fqiun lindor gjithësisht me Bulgarin, të dy vende antare të NATO-s, me të cilat Maqedonia ka çështjet e hapura dhe duhet zgjedhur. Dhe gjithsesi këtu faktori politik shqiptar mund të luajë rol të rëndësishëm dhe kjo që është e paevitueshme. Po thoni mund të luajë, por apo luan rol të rëndësishëm? Luan. E kam fjalën, dhe më thënë, në interpretimin e rolit të faktorit shqiptar si shtetë formues, në vetë Republikën e Maqedonisë me ndryshimet kushtetuese të vitit 2001, është mënyrë eksplicite në preambullën e Maqedonisë definohet, shtetëformësia shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë, ndërsa në funksionimin apo në veprimin politik, gjithashtu faktori politik shqiptar luan rol të rëndësishëm edhe në këto çështje shtetërore. U referova kryesisht në çështjen e fundit, për shkak se tema është integrimi euroatlantik dhe vijnë çështja e emrit dhe çështjet e hapura me Bullgarinë, mirëpo gjithashtu edhe çështjet tjera si janë reformat në gjyqësor dhe funksionimi i, domethënë, demokratik i parlamentit si institucion më i lartë demokratik, gjithashtu janë çështje shtetëformuese ku shqiptarët kanë edhe kryesuesin e parlamentit, gjithsesi kryetarin e parlamentit, ashtu që këtu de facto shqiptarët janë faktor i rëndësishëm në vendimarrjet shtetërore të Republikës së Maqedonisë. Albert? Realisht shqiptarët deri në momentin kur çështja e emrit u bë pengesë e deklaruar për proceset integrimeve euroatlantike, shqiptarët treshin manësh për çështjes negociatave me emrin. Edhe formati i negociatave është asisoj sa që limitohet në disa persona, tash Maqedonia nuk është në shtet me të rëndit demokratike të lartë, tash për këtë çështje të debatu në qeveri, unë nuk besoj edhe para 2008-ës të debatu në qeveri, të shka do bëjmë me emnin, po të arjen dojë konsenzus, po tjetë proces gjithë përfshirës. Realisht, më bas blokadës në Bukuresht, shqiptarët automatikisht fillun të interesohen për çështjen e emnit, edhe kyqen në atë, pra ne ka pas e disa iniciativa, bile dhe ju keni qanë në atin, si iniciativ vetanake, subjektit politik, Fatmirit,
me qëllim që ti inkuadrohen edhe ta leksionojnë gjithë procesin. Po qasja e vëmëro të pëmënes, dhe kësa qështje ka qenë ma ekskluzive, ka qenë qasje provokuse, qasje e cile e pru qështje në negociatave me Greqin, deri në formatin e pamundshëm. Në me thonë, ku tentoheshte ju që tatë pares me buldozher diplomaci. Kjo të jetë një buldozher diplomaci gentile. Nuk ka maqenia forcë ose kapacitet të imponoj forcë në gjithë procesin, me vetë faktin se jemi edhe shtetë jashtë sistemit euroatlantik, po edhe jemi ekonomikishtë matë në varun edhe matë dobet pre Greqisë. Ashtu që kjo qasje cila bëhet tash është për të përshëndet, është qasje zbutse, qasje cila jep edhe nga në maqenis sinjale se nuk do të si tem, keq përdoret në politikën ditore çështja e emrit dhe do të tentohet zbuten ato marrëdhënie me Greqinë. Prandaj kishim reagimin edhe aq shpejt të kociasit, se Greqia realisht me një sjellje të papërgjegjshme të VMRO të pëmënese e qeverisë të kaluame në këtë periudhë i jepte material të pakufizuar Greqisë që edhe ta justifikon një akt jo korrekt bllokimit të proceseve integruese të Maqedonisë, edhe mendoj se me procesin e zbutjes qëndrimit, me procesin e afrimit miqve tanë në relacion me Greqinë këtë çështje, mendoj se është qasje mirë, e cile edhe ato argumente cilët i kishte, ose mundeshte të justifikon Greqia, si argumente pse bëhet blokimi i gjithë procesit integruese të Maqedonisë, po bile dileshte edhe me qëndrime se Maqedonia ka tendencë irredentiste, mendoj se ato argumente do të fillojnë nga dalë nga dalë Greqisë, do t'i hiqen prej durve, edhe realisht u shof në këtë moment mundësi që spaku procesi integrimit NATO zhbllokohet me referencën cilën ne e kemi, po gjithsesi duhet me këtë qasje të kujdesshme vazhdojnë në të ardhme. Sa i shqiptarët të kyqen proceset vendosmarse, mendoj se shqiptarët duhet të jenë pak më aktiv që të kyqen ma shumë proceset vendosmarse, se ma qëni... Ma defino ma aktiv. Do me thonë, teritojnë të marrin... A janë, a nuk janë? Ne tash jemi dëshmitar disa proceseve retrograde cilët ka ndodhë ma qëni për cilët mundëshim ndigjëm edhe mbombat. Do me thonë, procesi vendosmarjes edhe sistemet e siguris. Sistemet e siguris janë keqëpërdorë maksimalisht nga VMRO dhe pëmëneja, dërsa shqiptarët nuk kanë pas qasje në konsolidimin atyre institucione. Ne kemi pas disa projekte absurde VMRO dhe pëmënes, edhe nga sfere ekonomisë, edhe nga sfere keqëpërdorimit fondeve, besoj se shqiptarët nuk kanë qenë plotësisht kyqën në vendosmarjen në ato procese. Pra ndej, po edhe numrat kësa i radhe i kanë në favor, se numrat demokraci e lujnë në rëllën e veta, pra ndej mendoj se është momenti adekuat edhe me ambientin shoqënori që li është kryu ma që një, pa marësisht se disa mediume ta afërta me VMRO dhe përnë e tentojnë të promovojnë një klim ekskluzive, klim ndarës e kështë më radhë, mendoj se ka klim ma që një, edhe mendoj se ka edhe partneri i tyre bashkë qeverisës spaku verbalisht është ma i hapur për modelin e bashkë qeverisës. Pra ne unë këtë studio të ujë edhe thash, se për mu numri dikastereve, cilët dikastere janë, nuk janë ashtë me rëndësi sa është vendoset modeli i bashkë qeverisjes ashtu si që duhet. Nësa i vendoset ashtu si që duhet, atër mendoj se edhe bashkë qeverisje do të funksionon ma mirë, po edhe qasje e shqiptarve në proceset vendosmarse ose në bashkë qeverisje do tjetë ma adekuat. Tani, jemi të këtemat inkluzive dhe ekskluzive. Ka bashkë qeverisje apo jo? Në këto tema të mëdha të shtetit. Po ne presim që të ketë bashkëqeverisje, sepse dorën në zemrë qeveria dhe i tanishme që shkoj, pra nuk ishte koezive. Këtë mund të ilustroj me shembul që këtu e kemi edhe zoti Besimin, edhe për skaj vullnetit të mirë të ti, temi kompetent dhe funksionin që e mbante për ministrë pra i eurointegrimeve, sa do që është munduar pra, dhe unë shpresoj me krejt sinceritetin e vetë dhe me aftësit e veta, me kolegot e Europian, është ka dhenë kontributin, ka dasht jep kontributin e vetë për integrimin e Maqedonisë pra, ose afrimin drejt BE-s. Nga ana tjetër, në kujtohet edhe në kohën e zonjës Teute Arifit,
Ajo me komisarin Filem duket sa më kujtohet edhe arriti ta ngritë edhe nivelin e bisedimeve për Maqedoninë. Mirë po, në qoftë se qeveria nuk ka politikë të sinqertë dhe përcaktim të sinqertë, a që e tha Alberti pra për t'ju qasë me seriozitet integrime euroatlantike, atëherë edhe puna individuale e shqiptarve në qeveri, si ministra, themi, është në një mënyrë, pra është relativizu. Dhe në njerë puna e tyre, si me e thonë, si që thotë populli, si ajo ura e Rozafës. Këta nëse kanë regullu ditën diçka, tjetëri e ka prish natën, mu më kujtohet një deklarat e ministrës jashtë me Bakojanit të Greqis, ishte takuar disa herë, po njerë në takimin e fundit me Miloshovskin, një nga deklaratat më kujtohet, kështë e thonë edhe një herë me këtë, nuk du ta shof, nuk du takohem. Qka do të thotë kjo? Sepse politika e vëmërot dhe pëmënesa i përket integrimeve euroatlantike, qoftë në BE ose në NATO, asnjëherë nuk ka qenë e sinqertë. Kështu që në këtë kompozicion qeveritar, sa do që përfaqësuesit shqiptar të kenë dhënë nga vetja, ose unë jam shumë i bindur se edhe kolegët e tyre europian, ose nga strukturat e NATO-s i kanë mirë kuptuar këta, mirë po ai që është kryesori në këtë drejtim nuk ka dhënë, domethënë, atë që duhet, atëherë del sikur puna e përfaqësuesve shqiptar në qeveri sa i përket integrime euroatlantike ngeli aty ku është, bile edhe erdhëm në një situatë ku definitivisht na thuhet gjithnjë më shpesh të kthehemi në rrugën euroatlantike. E, tani kemi një situatë krejt tjetër. Tani unë shpresoj në bazë të sinjaleve të para, takimeve të para, sa do që këto takime të para të kryeministrit me delegacionin që ishte në Bruxelles, ku kishte edhe përfaqësues shqiptar, pra Bujar Osmani dhe ministresha e mbrojtjes, jo, i jashtë, ministri i jashtë. Shoqërinska, Spasovski, Zoti Zaev dhe Zoti Osmani. Do të thonë, ishin një... Këto takime sa për fillim duhet t'i marim vetëm si inkurajuse. Në me thanë, janë inkurajuar kryeministri dhe të tjeret bashkë me te nga sekretari gjenerali i NATO-s, nga komisari pra për zgjerim dhe shefja e diplomacisë. Dhe kjo do të thot ka do me thanje në vetë. Dhe kjo na je përgjigjen për pyetjen që ju e shtruhet. Ka koezivitet në këtë qeveri apo s'ka? Unë mendoj se në këtë qeveri do të ketë koezivitet. E tani, do e bartë të zoti besimi se me që ka hartu plan qeveritar, cilit mekanizma, para se të kalonin përgjigje, cilit mekanizma i keni paramendu, që shqiptarët mund me marë në raport me partnerët Maqedonës, në rast se nuk respektohet kjo kohezion mes dy partnerëve. Shqipni, do të përgjigjem fillimisht në këtë pjetje dhe desha të shtoj lidur me diskutimin që u zhvillu fillimisht. Me thënë, një nga mekanizmat kjo që është që për temat shtetërore, të rëndësishme dhe jo vetëm dërëtnike që pa tjetër e kemi si koncept, është demokracia konsenzuale apo vendimarja konsenzuale. Kjo është mekanizmi më i qëndrueshëm për modelin të cilin ka Republika Maqedonisë e Marrëveshjes e Okrit, ta quajmë si pas ndryshimeve të fundit kushtetuese, pa që si që kjo garanton që të dy komunitetet, jo vetëm qytetari si njësi kushtetuese, por edhe komuniteti, dhe me thënë kjo u instalua me ndryshimet kushtetuese të vitit 2001, u bë një kategori kushtetuese në bastet të cilat qytetarë të Republikës e Maqedonisë të përkatsive të ndryshme etnike realizojnë të drejtat e tyre. Dhe me kalimin e kohës, me analizat edhe me praktikën që kemi vërejtur, dhe me thënë, është vërejtë që mekanizmat e vetë, dhe me thënë, instalimit apo të funksionimit të Marrëveshjes e Ohrit,
që shteti, gjithësisht qytetar, të ndjenë më së miri, dhe më thanë, qëllime që kishtë realizuje marveshje Ohrit, duhen edhe mekanizmet si që është vendimarja konsenzuale dhe pika, dhe më thanë, marveshjes, se përket çështjes së emrit, është mu një nga ato tema. Jo vetëm konsenzual në aspektin e spektrit politik brenda një komuniteti, por edhe ndër etnik, ndër komuniteteve, ndërmjet komuniteteve. Dhe çështja tjetër, segmenti tjetër, jashtëzakonisht i rëndësishëm, gjithashtu përcaktim programor, pasi ishte pyetja juaj, është edhe kohezioni social apo ndër etnik. Të dyja këto janë konsistente njëra me tjetërën, duke përfshirë atë që përmendi edhe Alberti, por edhe zoti i Ramadani, lidhur me, dhe më thanë, inkluzivitetin, apo përfshirjen, të përfshirjen. Dhe kjo e përbën atë elementin e tretë, apo komponentin e tretë të përcaktimit programor që thotë barazije plot ekonomike sociale, dhe vim këtë qështje bugjetit, më thanë, zhvillimi rajonal i barabartë. Të gjitha këto tema janë si mekanizm bazë duhet kënë vendimarjen konsensuale, normalisht duke përshi edhe mekanizma tjerë. Në këtë koncept të vendimarjes konsensuale të komuniteteve, një mekanizm më pragmatik është edhe votimi dyfisht, apo ashtu quajtur votimi badenterit, e cila është për temat të caktuara ndër etnike. Mirë po, nëse modalitetet të ndryshme mund të reflektojnë për një harmoni më të madhe, apo një funksionalitet politik më të mirë fill të Republikës e Maqenisë. Dhe këtu vinë të bashkëqeverisja, atë të cilën e përmendim këtu si kategori, dhe kjo ma nuk është kategori kushtetuese apo ligjore, po kjo është shprehje e vullnetit apo kadishmërisë politike, apo maturisë, ta quajmë pjekurisë politike të leadershipit në Republikën e Maqenisë. Edhe ajo duhet të reflektojë realitetin e Maqenisë. Ne nuk mund të presim që një leadership i cili nuk kultivon në një bashkëqeverisje, që ajo qeveri do të jetë e qëndrueshme. Dhe sidomos në pikat e këtilla që janë jashtëzakonisht të ndihshme, ato bëhen edhe më pak të realizueshme. Dhe tani do të kthehem te çështja e emrit lidhur me diskutimin. Domethënë, më kujtohet vitin 2013 pat një të ashuqet ofensiv diplomatike nga vetë zoti Akmeti, dhe ne që ishim në ekzekutiv aso kohë në digasteret përkatse, e shoqëruam në më shumë takime si në Kombet e Bashkuara, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pastaj në Bruxelles dhe qendrat të tjera vendimarse, por edhe në Athinë disa vizita dhe krahas kësaj edhe vizita individuale në cilësinë e ministrave që kemi i portfolje për kacë, unë kam patë rastin edhe në mbrojtje edhe në eurointegrime, takoj po ashtu gjitha këto qendrat, si NATO, në Bashkimin Evropian, po ashtu edhe në Athinë, por edhe para prakisht Sonja Arifi ka realizuar takimet e ngjashme. Tani ishim dëshmitar që zoti Osmani gjithashtu ishte pjesë e delegacionit të kryeministrit Zaev, dhe më thanë, është një vazhdimësi, një qasje konsistente, aktive. Dhe këtu, dakord jam atë që pse e themi që bashkëqeverisja ose koezionin këtë drejtim është jashtëzakonisht e rëndësishëm. Nëse ne kemi realizuar një agjendë aktive, dhe ajo që është arritur ndërmjet të tjera është që faktori ndërkombëtar apo qendrat vendimarse në Bruxelles, qoftë NATO-s, Bashkimit Evropian, por edhe qendrat tjera, Washington e tjerë, e kanë patur të qartë, domethënë pasqyrën se komuniteti shqiptar i prezentuar nga subjekti politik, tani nuk duhet të jem subjektiv për Bashkimin Demokratik për Integrim, po pavarësisht të gjithë partitë politike shqiptare kanë prioritet numër 1 integrimin e vendit në Bashkimin Evropian dhe na. Dhe këtu është pa qartë ajo vija, dhe më thanë, e orientimit, e veprimit funksionarëve apo pushtetmbajtësve të subjektit politik shqiptar. Tani në aso koha ka qenë Bashkimi Demokratik për Integrim, edhe ne kemi realizuar ato takime. Mirë po, çështja tjetër është se sa ka arritur që ajo të jetë efektive. Dhe kjo është ajo që në fund qytetarët i prek drejt për drejt interesin e tyre dhe sa Republika Maqedonisë ka arritur të në bazë të kësaj të bëjë ndër një avancim në proceset integrime euroatlantike. Dhe normalisht që Republika Maqedonisë si që zgjatë të procesi i integrimit, me thënë, procesi rreth integrimit në Bashkimin Evropian dhe NATO, paraqitë dilnin në sipërfaqe, jo vetëm në Maqedoni, po dhe në gjithë rajonit, thënë, disa trende rajonale, por edhe globale, populizmi, radikalizmi dhe të tjera, por edhe euroskepticizmi. Dhe me thënë, të gjitha këto ngarkuan edhe më tepër situatën që edhe aktualisht në Republikën e Maqedonisë kulmoj me një
kriz të brendshme politike, e cila për fat të mirë, e përsëris për fat të mirë, nuk u transformua në një kriz ndëretnike, si që ndoshta dikush kishte paramenduar, e cila do të krijonte një konflikt ndëretnik, por ndoshta edhe do të sfidon të stabilitetin e vendit. Dhe kjo, definitivisht, do të ishte, dhe me than, një lamtumir e Republikës Maqedonisë për perspektiven e Euroatlantike në NATO dhe Bashkimin Evropian, ku shqiptarët e kanë bërë të qartë, dhe me than, pozicionin për integrimin, dhe me than, prioritetin e integrimit të vendit në NATO dhe Bashkimin Evropian. Dhe kjo, do të kthehem tani te Bashkimi Demokratik për Integrimi, ka kushtuar në elektorat për atë që në mandatin e kaluar, dhe me than, bërë një riprioritizim të kërkesave, dhe më thonë që nga 154.000 vota në 2014, prishmëria ishte, jashtëzakonisht ishte madhe, sidomos edhe për çështjen avancimit, implementimit gjuhës e tjera, duke krijuar pritje që Maqedonia, dhe më thonë, do të fokusohet në zgjedhjen e integrimit vendin NATO dhe BE, dhe për çështjet ndëretnike, dhe më thonë, me vet integrimin NATO dhe BE, dhe të krijohet klim që të zgjidhet të çështja e gjuhës. Tani të kthehem në aktualitetin e sotëm, dhe më thonë, është mirë që ka një, kjo qeveri të regon një gatishmëri dhe reflekton edhe në Bruxell, edhe në Athin, edhe në Washington, gatishmërin që të realizojnë reformat, gatishmërin për të zgjidhur çështjet e hapura me emrit, por edhe një kohezion ndëretnik brenda vendit që me fjalorin që përmendëm më herët, një bashkëqeverisje të mirëfillt. Mbetë që koha ta dëshmoj sa kjo, dhe me thënë, sa ki vullnet i shprehur dhe sa kjo përkraje madhe që vinë nga Bashkimi Evropian dhe NATO në këtë periudhë, do të reflektoj në rezultate konkrete të cilët qytetarët do t'i prekin apo do t'i ndjejnë në jetën e tyre të përditshme. Dhe unë mendoj që qasja, dhe me thënë, fillimi krijon një optimizëm në këtë drejtim, jo vetëm brenda vendit, po edhe në Bashkimin Evropian, dhe si që u bë e ditur në opinion, Komisioneri Han veç ka paralajmëruar në 26 qershor do të vizitojë Republikën e Maqedonisë dhe Maqedonia dinë që ka disa detyra të shtëpisë që duhet të realizojë ndërmjet kohës, sa të shohim edhe cilë do tjetë edhe impulsi i vizitës së parë të ministrit të jashtëm në Athinë. Pastaj, si që morëm vesh edhe nga vizita e kryeministrit, zëvendës kryeministrit Osmanit dhe ministrave tjerë nga vizita e parë në Bruxelles, vetë një sinjal do të ndaj edhe me ju, dhe me thënë, nëse arrin që brenda një dite, gjysëm dite, dhe me thënë, të gjenë në agendën e tyre të ngjeshur, të gjithë kohë të takoj një delegacion, një para dite të hanë të takoj edhe kryetari këshillit, dhe me thënë, Evropian, të t'i Tusk, t'i Hanë, Zonja Mogherini dhe vetë, dhe me thënë, sekretari generali NATO-s, dhe me thënë, kjo fletë shumë për gatishmërin dhe për krajen që NATO dhe Bashkimi Evropian e japin për Republikën e Maqedonisë. Për i Bruxellit, e tha dhe vetë, zotri Besimit, ju ndyrë të hapër, po sot do t'i dalin zot partit politike partnere në qeveri? Pamarësi se qka ka ndodhë të kalume dhe kush për qka ka faje, kështë më ratë, mendoj për ratë ma shumë subjektet politike duhet të flasin, u mendoj se subjektet politike shqiptare tash kanë përgjësi edhe obligim që atit bashkëqeverisje ta realizojnë edhe mos lejojnë si tem këthim ose devijim nga orientim. Se justifikim edhe nuk ka. Unë mendoj se edhe Maqedonia si shtetë ka shansën e fundit tash të regoj kapacitet për kohezion edhe për kapacitet për modelin e bashkëqeverisjes. Një traum e asiloj cilën e kalum në këto një dhe dvjeqarën e kalumë, mendoj se Maqedonia nuk ka kapacitet të atë e kaloj edhe njerë. Mendoj se edhe partneri Maqedonas, tash në qeveri, është i vedishëm për atë, edhe besoj se atë për kushtim cilën e kanë spaku, në mënyrë verbale, kanë prezentu, mendoj se ajë do tjetë konstant. Mundet prishmeria të qytetarët është shumë e madhe, mendoj se do tjetë një fazë dhe moralizimi se tempoja e levizjes qështive nuk mund tjetë aqë shpejt sa është prishmeria, por mendoj se justifikime për eventualisht devim tashma nuk ka, se edhe numrat e premtojnë atë. Jo vetëm kohezioni bashkëqeverisës, pa edhe numrat e premtojnë atë. Edhe ndaj qytetarëve shqiptarë nuk ka ma justifikim për çdo lloj devimi në këtë qështje. Mos harrojmë ne tashmë, ne duhet pak edhe të kthehemi, që ne deri në 2006 kemi pas një proces të pandërprer të integrimit në Unionin Evropian, po bile edhe NATO kishim
thirrje për ne akoma jemi shtet me thirrje për antarësim. Edhe gjithë ato procese janë zhvilluar me referencën cilën ne kemi pas. Për shkak se kishim një sjellje të kontrollueme edhe të përgjegjshme subjekteve politike në qeveri. Edhe argumentet realisht nuk ishin në anën e Greqisë. Greqia e bëri një hap përpara, mendoj se për atë edhe u penalizuan, se nuk ishte vetëm Maqedonia e cila u dëmtu 2008, u dëmtu edhe Ukraina, edhe pam se çfarë pasojë kishte, çfarë pasojë kishte atje edhe në Gruzi edhe në Ukrainë kështu me radhë. Po u penalizuan edhe ato cilët e bën obstrukcionin e atit procesi. Mos harrojmë, në atë kohë ishte zoti Shreder, kryeministri i kancelarisë Gjermanisë, Karamanlisi duket ishte i Greqisë, ashtu. Edhe gjithë ato i kanë edhe pasojat e veta politike. Por spaku procesi të ne vazhdonte. Ashtu që nuk ka justifikim thuhet se nuk mund të zhbllokohet. Unë mendoj se me një sjellje të përgjegjshme mund procesi të zhbllokohet, jo të përfundon. Jo të përfundon. Po edhe fundi fundit procesi i integrimit në Unionin Evropian është pak proces më i gjatë. Nuk kupton negociata, hapjen e kapitinave kështu me radhë kështu me radhë. Po spaku mos bëhen ekzibicione dhe ekskurzione në atë proces. Sinjalet e para janë se kjo qeveri e re ka përkushtim në drejtim, ka vizion spaku se në çfarë drejtimi do të lëviz, ka vetëdijsim edhe nga ana e partnerëve tonë ndërkombëtar. Jo e rastit është që ata u takun me gjithë liderët për një ditë, po edhe deklaratat cilat ato i japin tregojnë se ato janë vetëdijsu se çdo obstruim edhe bllokim i panevojshëm i integrimeve euroatlantike të Maqedonisë realisht sjell pasoja negative edhe mbrenda në skenën politike maqedonike e stabilitetin e saj. Unë mendoj se edhe komisari Han në një farë mënyre diplomatike tha se çdo zhvillim pozitiv në Maqedoni do të përshëndetet edhe do të ketë si them do të ketë shpërblim edhe për atë veprim. Ashtu që besoj se gjithë kockat tash janë të rregulluara dhe të vendosura në vendin e vet, edhe uroj që subjektet politike shqiptare të jenë më vigjilente që mos lejohet eventualisht për ndonjë përfitim që mund të kërkojnë për zgjedhjet lokale, ose për politikën ditore, ose nëse partneri i tyre e ndjen situatën ngusht, e tash do në devijojnë me qëllim që të marrë vota populiste, për këtë qështje nuk duhet këtë kompromis. Edhe për këtë qështje duhet rizikohet edhe vetë bashkëqeverisja nëse shkon në drejtim. Unë realisht, edhe sinqerisht, nuk besoj se do të shkon në drejtim, po në politikë asgjë nuk dihet. Ne kishim një lëvizje pozitive edhe në bazë 2006-ës, po e pamë se me një moment shkojnë drejtim të gabum. Mendoj se kjo qeveri në drejtim nuk do të lëviz, po edhe nëse lëviz, mendoj se subjektet politike shqiptare kanë obligim të ashtreagojnë me njëherë edhe mos lejojnë që prapë të ketë një shkuarje në bazë. Albert, në faktë, të pëndërhi. Atër, si do të pa që nesër, edhe zë të besim prajnë, nesër Ministri Dimitrov shkon në Athinë, më taku me Kocias. Por shqiptarë në delegacion nuk ka. Tash, është kjo lajmi mira, lajmi keqë, ma thuj. është lajmi mira, lajmi keqë. Tash, shqiptarët duhet të kërkojnë vend. Shqipshkuarja Ministrit jashtëm në Greqi është në rolin e Ministrit jashtëm. Tash, nuk mund bëni delegacione zgjeruara për çdo vizit. Nëse procesi i negociatave për emnin si proces zgjerohet, se a edhe si proces është shumë ngushtë. Keni negociator, spaku ne kemi pas negociator, ka vendosë vetë kryeministri, si që pam, nga telefonatat me një 2-3 persona tjerë, nëse procesi i vendosë marjes, edhe i vendime... Nuk shkonë si në vëtuës. Pa, edhe i vendimeve strategike është ma gjithë përfshirës, një vizit individuale nuk është ajo e cilë do të determinon a është procesi gjithë përfshirës. Mundet nesër në rol postin e ministrit jashtëm, tjetë e dojnë shqiptarë, po qeveria është organ kolektiv, edhe mënyre e vendosmarjes aty duhet jetë kolektive, veçanërisht për çështje strategike. A vizita e ministrit jashtëm Greqi është në vazhdën e tendencës për zbutjen e mardhanjeve me Greqinë edhe rëzimin atyre mureve cilët realisht u ngritën në vitet e fundit. Ashtu që nuk mundet në çdo detalj tjetë multietnik, se atër multietnicizmi bëhet si qëllim. Multietnicizmi këtu duhet tjetë tu, dhe me thonë me anizëm. Multietnicizm është
shprej publikisht nga partitë politike. Prandaj po pyes është mirë apo është keq? Është momenti apo nuk është momenti? Stoi unat. Po procesi vendosma politike shqiptare, plan të parë ka integrimet euroatlantike, të cilat nuk më bën pas gjithë nën. Atëherë do të insistojnë ta marrin postin e ministrit të jashtëm, po vetë fakti se e kanë postin e ministrit për integrime europiane është për të përshëndetur, domethënë gjithaj proces është i ndërlidhur. Se ju në Bruxelles nuk e kishit vetëm ministrin e jashtëm ose zëvendës kryeministrin për çështje integrimeve europiane. Kishte një delegacion matmat. Duhet bëjmë një distinksion në procesin e vendosmarrjes, procesin e arritjes të vendimeve strategjike deri te ato veprat individuale. Se tash nesër ju keni ministra edhe shqiptar, ato nëse shkojnë në kund, çka duhet tash të çeden nga Maqedonia? Domethënë nuk duhet të insistohet detajet këti loj. Në më thënë, duhet t'i epet një shansë, në realisht ashtë, qeverisht, duhet t'i apin një shansë edhe 100 dice, po për qështë një integrimeve euroatlantike, nuk e kemi luksin edhe ne si opinion, po edhe qeveri edhe qytetarët që të bëjnë gabime edhe këto 100 dice, edhe këtë 100 dice. Po mendoj se shenjat filostare janë të mira, edhe se procesi duhet t'jetë inkluziv. Nëse ta shndodhen herën e arshme të shkojnë ministri i mbrojtjes, kryeministri edhe vetëm ministri i jashtëm, atëherë subjektet politike shqiptare duhet ulen dhe të mendohen, a është tash procesi inkluziv? Po për vizita individuale të ministrave mendoj se nuk është diçka kontestuese, se do me thonë se shqiptare ta nashkalohen. Ok. Tyre Mondani? Unë mendoj se sa i përket politikës jashtëme, reflektimet janë pozitive që në fillim. Dhe kjo pozitivitet do të vazhdoj dhe këtu puna të shkon mirë. Jam shumë i bindur se si në raport me BE-n dhe me NATO-n, respektivisht me Bruxellin e Washingtonin, po duhet bëhet edhe një hap edhe më i shpejt dhe më produktiv për fëqinjësit mirë. Unë mendoj se edhe ministrat edhe kryeministri duhet t'i intensifikojmë takimet me kolegët e tyre fqinë. Me fqinë të parë, 5 vendet. Sepse këtë e vlerëson edhe Bruxelli, e vlerëson edhe Washingtoni, po edhe vetë strukturat e NATO-s. Ajo që duhet të na shqetson ma shumë, jo të na shqetson, po të na brengos, është si do të përmbushen të gjithë ato detyra, ato kriterijume, qofshin ato të pribesës e të Komisionit Europian, mbrenda këtu në shtetë, sepse këtu mund të ketë obstrukcione. Reformat janë zakonisht të dhimshme për ndryshime që duhet bërë. Qofshin ato në gjyqësi, apo në administrat, apo në ekonomi. Të gjitha këto janë procese paka shumë të vështira, a nga nga tjetër duhet të japish rezultate para atyre të cilët të inkurajojnë dhe atyre të cilët të përkrahin. Sepse duhet të kemi parasysh funksionarët evropian, qendrat e vendosjes, fatmirje din edhe më mirë, nuk japin për kraje në blanko. Herën e parë mund tjenë takimet kurtuazit, themi si kur kjo që ishte, por herën e dytë, e tretë, e katërtë, ata kërkojnë rezultate konkrete. Edhe me pa e mba detyrat e shtëpis. Po, dhe me thanë, duhet gjithë një të shkojsh me detyrat e cilat të janë dhënë pra. Dhe në këtë drejtim, unë mendoj se duhet angazhime dhe sepse politika e brendshme, punët si do shkojnë mrenda, në fakt të reflektojnë pastaj edhe politikën e jashtë, ose takimet jashtë. Kështu që këtë qeveri me të gjitha institucionet për cilëse e presin shumë punë, sepse këtu ka pas erozion në kuptimin institucional, të mi kapjet institucioneve, ku do që të prekish, se cili minister, që ka hyjt ashtë dhe ka fillu me digasterin e vetë, unë e disin e qëfar halin e qëfar probleme hasë. Mirë po, me përkraje pa rezervë nga jashtë, me këthimin e një vullneti dhe një entuziasmi edhe këtë qytetarët,
Por, mos të harrojmë, kemi edhe pritshmërinë e qytetarëve. Se qytetari pret për 2-3 muaj të ndryshojë diçka në përmirësimin e jetës, standardit. Ai do të kënaqet edhe në qoftë se sheh se janë fillime të mire, s'themi. Dhe kështu në qoftë se merret seriozisht, edhe pse kam përshtypje nga një takim jo formal, për shembull me ministren e mbrojtjes, do të jam në hall të madh, do të kam një si të thuash një shqetësim se më shohin thot qytetarët që e mbajnë mend për punën time për të arrit deri në një stat kur Macedonia merë statusin kandidat për antarësim në BE. Tani mos valë shojnë qytetarët se si ministre e mbrojtjes du të ndodhë një sukses shumë i shpejt edhe në kuptimin e marjes ftesës për antarësim në NATO. Dhe kjo është ajo pritshmëria e qytetarëve që është normale, sepse të ke fundit të marrish epitetin qeveri reformuese, qeveri shprezdhënse, qeveri e ndryshimeve, nëse të gjitha ato nuk prekin në jetën e përditshme dhe interesin e çdo qytetari, atëhere pra mund të vi edhe zhgënjimi. Po unë nuk dua të besoj se do vi deri të zhgënjimi, se tek e fundit shpesh, do shte edhe përsëris, nuk është vështirë të qeverisish më mirë se sa kjo qeveri që shkojnë me Nikola Gruevski. Zëtëri besime. Mendoj që jasë zakonisht rëndësishme kësaj për këtë periudhë që vjen është që të tregojnë rezultatet në afatet e normales. Dhe afatet e para do tjenë me publikimin e raportit të progresit nga Bashkimi Evropian, që dikun të është tetori, që do të përkoj me zgjedhjet lokale. Mirë po është me rëndësi që kjo qeveri të treguaj për kushtu e shmëri për këto orientime, këto përcaktime. Dhe këtu janë reformat për të cilet Maqedonia do të shikohet në skaner nga Komisioni Evropian, me qëllim që të mund në tetor komisioneri Han të bëjë një rekomandim, në më thanë, duke hekur kushtëzimin që ishte për marveshjen politike, por normalisht duke i përfshirë edhe reformat kryesore që duhet të bëmë brenda vendit, dhe jo, nëse shqisht këtu duhet të teksoj që reformat janë mua ato që janë më komplekset, që vetë Bashkimi Evropian në qasin e re të ashoqëtorit qasje e re për aderimin e vendeve kandidatën e Bashkimin Evropian, janë kapitujt 23 dhe 24 që përfshin sigurin dhe drejtsin gjithësore. Faktikisht, Maqedonia reformat kyçe, reformat prioritari ka mund në këto dy digastere dhe është pyetja po sfida se cilë do tjenë ato benchmark tash fjala me përshash me Shqipët do tishte ato pikat referente me të cilat Komisioni Evropian po, do të thoje që do të bindet po, këtu ka një përkushtë shpëri, përshkak se efektet reale të qytetarët nuk besoj që për 3 muaj, 4, dhe këtu nuk duhet të kryojmë iluzion që qytetarët për 3-4 muaj do të shohin ndryshim. Mirë po, realizimi disa reformave kyçe të cilat do të japin perspektivën për Maqedoninë do të jenë jashtëzakonisht të rëndësishme, pasi që Bashkimi Evropian në të njëjtën kohë në këtë reaktivizim të rolit të saj në Ballkan do të krijojë mundësi që edhe për sektorin privat, edhe për investimet të reja. Tani shpejt komisionari Han, domethënë pati disa takime në rajon, por edhe ditën, domethënë të hënën para takimit me kryeministin dhe delegacionin e Maqedonisë, ai pati një konferencë shtypi ku paraqitë ku tregoi domethënë qasjen çka do të realizohet se përket zgjerimit për Ballkanin Perëndimor, por edhe domethënë fqinësinë evropiane, duke përfshirë lindjen e mesme dhe Afrikën Veriore.
Ne ne intereson rajoni jon, brenga tona, halë tona. Po, Balkani, dhe me thënë, ati ka të paralemruara në kuadrë të agendës së re, të qëtër agenda e lidhjes. Evropiane është, dhe me thënë, 1.3 miliard euro do t'jenë grante, deri në vitin 2020. Komisioni Evropian, vendet antare, taksa paguësit Evropian, japin për ne, për qytetarë tonë, 1.3 miliard grante. Mjetet ndërsa, po, ndërsa i njëti, dhe me thënë, të njëtët njëti, dhe me thënë, kryojnë model, dhe me thënë, duhet të generojnë 13.5 miliard euro investime nga sektori privat për vendet e rajonit. Dhe këta janë investime në infrastrukturë, transport për lidhjet e rajonit, janë investime në sektorin energetikës dhe gjithashtu në sektorin digital të komunikimit. Pse i përmendi këto çështje? Për shkak se këto do të ndikojnë që në këtë periudhë, themi 2020, që përkon me agjendën evropiane 2020, të ndikojnë në rritjen e konkurrueshmërisë apo produktivitetit ekonomik të vendeve të rajonit. Me çka do të krijojnë mundësi për investime të reja, brenda vendit, si të vendit ashtu edhe të huaja, dhe kjo do të gjeneroj mundësi për të penetruar më gjërë në tregun evropian. Vetëm si krahasim, a i përmend, po, vetëm si krahasim edhe gjatë kësaj periudhe për të cilin flasim ne me gjitha sfidat, thënë, ka një difishim të tregtisë së vendeve të rajonit me bashkimin evropian, por gjithashtu, edhe investimet në rajon, kryesisht mbi 50% e investimeve rajon janë ka vendet e bashkimit evropian. Pra nëse analizojmë këtë, dhe me thënë, ne kemi një integrim gjatë kësaj periude prej kur është, dhe me thënë, vendet basi përfunduan tranzicionin, u përcaktuan, dhe me thënë, për perspektivin euroatlantike, gjithësisht në bashkimin evropian, dhe vetë marrëveshja për stabilizim asocim është marrëveshje e kompiluar, e krijuar për vendet e rajonit. Pas samitit Berlinit. Po, edhe ajo është e krijuar për vendet e rajonit, dhe me thamë për Balkanin përëndimor. Dhe ideja ishtë që të krijuje favore ekonomike për vendet e rajonit të depërtojnë në tregun evropian. Po kjo ndërlidhet me edhe me aki komunite, edhe me funksionimin e demokracis dhe kredibilitetin e institucionave të vendit, me të cilën me që një vitet e fundit realisht por edhe vendet tjera të rajonit, por ne nëse fokusuam në rastin ton, edhe realisht sfidoj, dhe me thanë, funksionalitetin e institucionëve dhe kjo bëni që Republika Maqedonisë edhe në raportet e progresit të reflektoj. Pra, në këtë që ju shtruat, dhe me thanë, afati i parë ku do të shihet kjo qasje e kësaj qeverie se përket integrime euroatlantike do tjetë edhe raporti i progresit, ku si pas paralemëriveve ka një nga dëshmëri nga Bashkimi Evropian që nëse realizon dhe tyrat e shtëpis, spaku të vërtetohet përkushtimi i cili tani është i deklaruar, por edhe sinjalet e para paraqiten, dhe me thanë deklarativisht, të duhet të shohin disa punë konkrete. Ndërsa në të njëjtën kohë, çështja se përket si qytetarë do të ndjejnë në aspektin socioekonomik, pritet që me fondet e Bashkimit Evropian të parashihet edhe një transparencë më e madhe se përket funksionimit të buxhetit. Gjithsesi kjo do të, por edhe te projekteve investuese, në përgjithësi, po e kjo është më rëndësishme te funksionimi i buxhetit për shkak se Maqedonia ka grant prej 40 milion euro, e cila do të krijoj për dy vitet e ardhshme që Maqedonia të transformoj sistemin bugjetor si pas ati europian. Dhe këtu do tjetë si më transparent për qytetarët, për kompaninë, por ashtu edhe për bashkimin evropian në kuadrë të ndihmave apo për krajës që vinë, për shkak se këtu do të shihet më qartë edhe borgji publik, i cili është jashtëzakonisht i rëndësishëm për kapacitetet e politikave ekonomike të vendit. Dhe këtu do të vijë ajo e qytetarëve. Ne sot patëm një konferencë ku Ministri i Financave doli që rritja e pagave mesatare në nivel të përgjithshëm, në nivel shtetit, do të rritë kapacitetet ekonomike. Normalisht, këtu mund të dalin debatet të ndryshme se si ajo do të realizohet, mirë po, supozoj që qëndrimi i tillë bazohet në rritje të produktivitetit. Kjo nënkupton investime paraprake, të cilat do të gjenerojnë një standard apo produkte më konkurruese dhe kjo do të krijojë rritje të rrogave apo pagave. Dhe kështu do të kesh rritje të standardit të qytetarëve, se nëse ti supozon që vetëm do të rriten rrogat mesatare,
sektori privat nuk është i detyruar të dëgjojë deklaratat e. Dëgjova unë, tha sektori privat duhet të rrit pagat, po nuk e dha. Po sektori privat do ta bëj matematikën e vet. Edhe normalisht krijimi një klime të biznesit, e cila do të krijojë që investimet në vendin ton apo në rajon të jenë më konkurruese, do të krijojë hapësirë për sektorin privat të rrisë rrogat, ka që vetë rrogat mesatare të bazuar në cilësin, apo produktivitetin, si shquaj. Ka që vetë kompani do të jenë të interesuara të marrin teknolog, të marrin ekonomista, inxhinier, programer, më cilësor, do të paguajnë edhe më shumë, 20%, 30%, po edhe 100% një rrogë më të madhe, një pak më të madhe, që të krijojnë produkte më konkurruese, apo shërbime më konkurruese në tregun evropian dhe më gjerë. Dhe me thanë, debatat e tila është më rëndësi që krijohen, që qytetarët në një periudhë afat mesme, dhe me thanë të fillojnë edhe në aspekt ekonomik të ndjejnë reflektimin e këtyre politikave, sidomos kur flasim për integrimet euroatlantike, stabiliteti i vendit, që vinë si rezultat integrimit të vendit në NATO dhe Bashkimin Evropian, do tjetë një plus i madh për investitorët si të vendit, por edhe të huaj, për që të vendosin të bëjnë investimet e tyre në Maqedoni dhe kështu të krijojnë vende të reja pune, po e njëjta vlen jo vetëm për Maqedoninë, por rajoni si tërsi. Kjo vlen për Kosovën, Shqipërinë, Malin e Zi dhe vende tjera. Këto e hapet që pikrisht duke me dalë, tash tek fëqinësia e mirë, përmendi zotëria Mandani më herët, dhe në ekspozin zotëi Hanqo e pati dje në Bruxelles ishte, një tek se veçantë tek fëqinësia e mirë. Tani, Maqedonia nuk i ka marveshjet, nëse unë nuk gabojmë, korrigjon nëse gabojmë, nuk i ka marveshjet me Filli, as me Bugarinë, as me Greqinë, ka temat hapuna me këto dy shtete dhe të cilët nuk janë definuar raportet ndërfaqësore deri në fund, sa që të mund të bëtë. Kemi kryeministrin i cili do shkojë pas nesër në Sofi për këtë temë, por nëse shohim raportet me tri shtetet e tjera, me Shqipërinë, me Kosovën tani, edhe me Serbinë, si tri fshinje të saj të parë. Këtu janë të etabluara gjërat, janë të qarta në raportin e fëqinësisë së mirë me këto shtete të rajonit? Do t'i besim pa për mjurën, pas të e bartëm të e. Tënë, nëse mund të përcjeli dhe me tënë atët që thëtë, tënë dilema është për me dy vendet tjera, me Greqinë dhe Sofjen. Dhe Sofjen, po? Më tënë, se përket Kosovës, Qipërisë, ne kemë për fëqinësin e mirë. Po? Me rëndësi është që Maqedonia tani të bëjë hapin e parë. Kjo është e pa evitueshme. Maqedonia është ajo e cila duhet të dëshmojë që është fëqiu i mirë. Pasi që Maqedonia ka më tepër nevojë se të gjitha që ta dëshmojë atë. Faktikisht nëse flasim për Greqinë dhe Bullgarinë, që si Athinën dhe Sofjen, të dyja janë vende antare të Bashkimit Evropian dhe NATO. Dhe ne tani duhet të dëshmojmë që jemi fëqiu i mirë dhe ajo bëhet me politika konkrete, por edhe me një bashkëpunim apo e fëqinësisë së mirë. Pasi që ne e themi deklarativisht, Maqedonia në NATO është më mirë për Greqinë dhe për Bullgarinë. Po, është e saktë. Një vend më mirë të kesh një fëqi aleat, sësa një fëqi të endete pa definuar në aspektin orientimit, po, dhe më thënë, antarësisë në NATO ose Bashkimin Evropian. Bashkimin Evropian është proces i cili do të ndodhë. Dhe me thanë, po, kërkon një procedur më afat gjatë. Shembul, Mali i Zi, Ritani ka hapur 26 kapituj, i ka mbillur 10 kapituj, Serbia ka hapur 8 kapituj për të cilë për negociata, dhe normalisht kjo do të zgjatë, si zakonisht nëse i shikojmë vendet e Evropës qëndërore, është 5 vjetë ki proces, nëse i shikojmë rasin e Kroacisë zgjatë 7 vjetë, për ne ndosha mund jetë edhe ma gjatë, po pavarësisht, se për këtë NATO-s është një proces cili duhet të ndodhë më shpet, pasi që me marjen e ftesës njësë procesi ratifikimit dhe si zakonisht një standart është 2 vjeqarë, dërisa 29 tani antare vendit të ratifikojnë, dhe kjo është edhe propozimi që doli që nëse Maqedonia merë ftesën me akronimin të cilin e ka në Kombet e Bashkuara, do të ketë hapsirë që të intensifikohet ki proces i negociatave për qëshën e emrit. Ka shumë mënyrë si Maqedonia të realizojë atë. E para tani në Sofje vizita e kryeministrit, më thanë që të reflektojnë ka një memorandum që më herët ka qeni nënshkruar dhe pastaj duhet të ripërsëritet e proces me qëllim që të tregoj një
dhe më thanë një qasje afirmative nga të tia palët, nëse ka ndë një hap konkret atje, është një mundësie mirë, pasi që është nivel kryeministri. Sinjalet që do shkojnë nesër në Athinë, gjithashtu është më rëndësi, cila do të krijojë hapa tjera, ndërsa ka edhe procese tjera të bashkëpunimit ndërkofitar. Ka mjaft projekte të cilat Maqedonia dhe Greqia mund të realizojë. Shembulli i refugjatëve, domethënë, ishte një praktik pozitive ku Maqedonia dhe Greqia, autoritetet të dyja shteteve, bashkëvepruan, ishte interesi të dyja vendeve. Ndërsa për NATO dhe BE, sado që është interesi edhe i Greqisë dhe i Bullgarisë, është interesi Maqedonisë i drejtë për drejtë që të bëjë. Prandaj hapi i parë duhet të jetë nga ana e Maqedonisë. Albert, njërë mendoj se këtë procesin e reformave nuk do t'jemi vetë, të këthejmë të ajo. Mendoj se dhe Unioni Evropian, Komisioni Evropian janë vetëdijshëm se të dismantle, dhe me thënë, të qmontosh një sistem si ajtë që ishte i imponum, është proces. Ashtu që nuk besoj se në këtë fasë Komisioni Evropian do të komunikoj me Maqedonin vetër në përmjet raporteve. Edhe vetë fakti se pribeje në erdhë, është një gatishmëri e tyre që në mënyrë ma të drejt për drejt të angazhojnë dhe të ndihmojnë qeverisë të re në procesin e shpejtimit dhe implementimit reformave cilët janë të nevojshme. Mendoj që dhe tjetë ndihme mesa, jo vetëm në formi financiare, po dhe tjetë edhe në kontakte direkte. Edhe është për të përshëndet ajo, se ajo nënkupton edhe mirë kuptim nga pala europiane, se disa procese këtu nuk mund të qmontohen atë shpejt. Unë kam disa dy tema që dusha ti inicioj. Lidhur me atë mirëfqinësin, është një temë tjetër, po mendoj se kur flasim për politikën e jashtme, shqiptarët e kanë pak obligim të utilizojnë politikën e jashtme të Maqedonisë, që në nivelin e investimeve të gjenë modusin ma adekuat për t'i afru bashkëqytetarët tonë shqiptarë cilët janë në shtetet evropiane. Ne kemi pas investimet huja, mundet edhe tregtia me Unionin Evropian o shrit, po kanë qenë investime për cilave qytetarët, për shqiptarët në mënyrë minimale, po edhe qytetarët tjerë kanë pas në i benefit përveç të atyre cilët kanë punu në për zonat e lira. Mendoj se është kohë e fundit, e kjo është modeli bashkëqeverisjes, që në strategjin shtetënore edhe të investimeve të hujat vëndohen mekanizma cilë do të aleksojnë ose do të nënkupten një atraktivitet për bashkëqytetarët tonë, bashkëkombësit tonë, cilët janë në vendet evropiane, që të në afrohen. Unë e di se ne si shoqëri civile kemi pas një iniciativë, për shembull me Danimarkën, që Danimarka të plasoj kredit buta për bashkëkombësit tonë cilët punojnë në Danimark e të investojnë në vendlinje, me qëllim që edhe të kthehen në vendlinje, po edhe të gjenerojnë në vende punë të reja. Kjo duhet të bëhet edhe, Partitë Politike Shqiptare duhet të insistojnë këtë, që këto të bëhet pjesë e strategjisë tërheqjes të investimeve të huja për qeverinë e Maqedonisë, edhe mendoj se do tjetë me benefiteve për qytetarët, nga ana tjetër unë besoj se qytetarët nuk mund të presin që të kenë benefit aqë shpejt për zhvillimit ekonomik, por mendoj se ne tash nuk duhet e të qajmë qeverinë e re, tash të kemi mirë kuptime edhe për problemet me cilën ato balafaqohen, se kanë qenë vetëdijshëm se hynë në qeveri e cilë duhet të qmontoj një sistem të instalut, ashtu që... Transparencë në vendimare, unë mendoj se transparencën nuk mund të anashkallojnë. Ajë prezenca e opinionit të shaqë e madhe tash sa që nuk do t'i lejojë kësaj qeverie të bënë veprime jo transparente, se do të balafaqohen, mendoj në mënyrë shumë shpejt edhe me qytetarët. Tjetër e kisha pointën. Nëse kjo qeveri insiston në çlirimin e qytetarëve dhe në zhvillimin e ekonomisë, ka lëvizje të cilat janë imediate. Ne mos harrojmë se ekonomia jonë edhe sektori privat në Maqedoni është në asfiksion. Ka pas presion edhe në formë gjobave, edhe në formë presioneve nga institucionet, po edhe nga eksponentët e partisë në pushtet, edhe nuk kemi mund të kemi një zhvillim normal në ekonomikë në Maqedoni. Ashtu që kjo qeveri nuk ka justifikim edhe në periudën e shkurt e cila në vjen që për shembull të zvoglojnë gjobat, të çlirojnë pak ekonomit mund të funksionojnë në mënyrë më të lirshme, të çlirojnë pak bankat. Ne kemi pas në çdo sferë për kufizim me qëllim që ato subjekte cilat kanë qenë favorizume të mund të lëvizin. Ndërsa subjekte tjera cilat nuk kanë qenë të para pëlqyerat,
nuk kanë mund të edhe të funksionojnë në ekonomi. Ashtu që nuk është vetëm zhvillimi në premjet investimeve të huja, po janë edhe disa lëvizje edhe reformistët mbrenqme, cilat mendojnë se do të çlirojnë ekonomin, edhe atë entuziazm, edhe atë, si them, sens të çlirimit, cilën ju mund të shifni edhe në përrug, tash, ka një detencionim të qytetarët, ka një shtensionim. Një shtensionim ka një formacilishme edhe të menduarit edhe shprehurit, mendoj sa e duhet reflektoj edhe në ekonomi, edhe tash nuk do të justifikojmë ne mungesën e energjisë edhe kapacitetit, vetëm me atë se ato do të balafaqohen me problemet ndaja. Realisht ato probleme kanë ekzistu, mundet qeveria e re nuk e din tamam sa borç ka, po e ka ditë se e ka borçin shumë të madh. Po gjithashtu, e din se edhe ka përkrahjen prej partnerve tonë ndërkombëtar, unë mendoj se kështu përkrahje ne s'kemi pas qysh prej vitit 2001, mendoj 2, a mendoj se kaq përfshirjet partnerve tonë ndërkombëtar edhe në procesin e reformave nuk kemi pas edhe para 15 viteve. Ashtu që është një shansë e mirë, edhe nuk duhet kjo shansë të humbet vetëm me defetizëm edhe me mungesë të entuziazmi. Ato e kanë obligim, a edhe kanë detyrim që këtë proces të televizin sa më shpejt. Shumë doni. U mirë, me një fjali po vrejhet se me të vërtet ra një regjim autoritar. Kjo po nuk mbaron me çaj. Po nuk mbaron me këtë, po vrejhet në disponimin, entuziazmin dhe dëshira e qytetarëve, qofshin ato të kategorive të ndryshme dhe më të ri apo entuziazmi jep mundësi të vinë në shprehje invenca, kreativiteti, ajo liria, për shembull kategoria e biznesmenëve të cilët janë nëpër lavirinte gjyqësore ose procese gjyqësore. Ata presin se do t'ju kthehet drejtësia, domethënë. Ata të tjerë të cilët janë nëpër burgje të si të pafajshëm. Kthimi i drejtësisë në një mënyrë pra e rrit besimin të qytetarët, po edhe entuziazmin, dëshiren pra për të bërë diçka më shumë. Pastaj është shumë e rëndësishme të kemi edhe parasysh faktin se kjo qeveri tani duhet ta shfrytëzoj ambientin, këtë disponim. Ani se është me pritshmëri të mëdha, por vetë disponimi ndonjëherë jep mundësi pra që edhe qytetarët të bëjnë diçka më shumë për një shtet apo për një pushtet të cilin pra për cilin fitojnë besim. Çka do thotë kjo? Kthehet besimi në institucione. Tek fundit institucionet kanë edhe përfaqësues respektivisht udhëheqës. Me emër dhe mbi emër. Mandej, ky përgjimi, sa do që ishte afere madhe, kjo i bën mirë funksionarve të arshëm. Sepse ata të ke fundit, tani gjithë një do të kenë parasysh se mos valë, një dit do të dale një telefonatë edhe për ata diku. Dhe ata do të jenë shumë kujdesshëm, shumë përgjegjshëm në punën e tyre. Krejt këto pra janë momente të cilat japin shpresë. Dhe e fundi Macedonisë pak edhe po i ndodhë si ishte i Slovakisë me që e ndali pra prej shteteve të Vishegradit të gjitha ecën për para, Çekia, Ungaria, Polonia, mirë po një pushtet autoritar në Slovaki, Slovakin për atë ko e ndaloj. Në më thënë, në një mënyrë pra e pengoj ai udhëheqës pra për të ecë paralelisht me shtetet tjera. Me rënjën e ti, ndoshta procesi i integrimit, qoftë në NATO apo në BE, më spaku, se parës e përmendëm kohën për sa vite, më spaku zgjatin Slovaki, sepse kur ra i regjim, në Slovaki u këthyaj vullneti mirë, po rrëth e për qarkë, kishte shtetet të cilët kishin ecë mirë në integrimet euroatlantike, dhe si vale morën Slovakin me vete, dhe shumë shpejt pra Slovakia u bë pjesë edhe NATO-s edhe... Edhe tani, po du të bëjnë, do shtë edhe prej dëshires, që edhe Macedonia të kap pra
hapin me shtetet tjera të cilat janë shtete fqinje. Ka një fat mirë pra që Bulgaria është në NATO, disponimi po shihet se është i mirë, vinë porositë edhe nga kryeministri, po shihet se kthehet disponimi edhe në Greqi, dhe tek e fundit ka një detyrë pak të rand, po duhet pa tjetër kjo qeveri me gjitha institucionet për cilëse të pastroj një punë me Greqin. Duhet pra Macedonia definitivisht të tërhiqet nga mitologia antike. Në më thënë, mos të bëj provokime, a unë mendoj se kjo qeveri këtë punë do t'a bëj. Nëse ka nevojë nesër edhe për ndryshim do një emri, që ofta aeroporti apo ndo një rrugë, jo vetëm e emrit, po duhet të kryohet klim, edhe t'i bëj me dije Greqi se autostrada, aeroporti, ndoshta këtu duhet bëhet, si të themi, në një rikëferc, në një ndryshim pra, i cili do t'has një reagime nga strukturat vëmëro dhe PMNS, mirë po qeveria duhet jetë pak bëjë guximshme, bashkë, po tu harxhapare për me ndërtu, harxhapare për me prish. Me Shqipërinë unë mendoj se nuk do të ketë kurfar problemi, edhe çfarëdo qeverie që do vinë në këtë zgjedhje për të mbajtë raportet mira dhe për të intensifikuar raportet. Me Serbinë e Kosovës? Me Kosovën, me doje mos, dhe me Serbinë. Unë e di tash. Këtu me Kosovën do të ndërprejse, e kemi UNESCO në tani, që i bëtë qefi i servis. E di, aty du të dalë, që e di se je kurështar edhe si gazetar, po edhe si udheqës, dhe të ke fundit në këtë emision ne nuk mund kritikojmë shumë për shkak 100 ditë të qeveris, du të kemi ma korekt, dalim pak edhe patetik nështë në paracitjet tona, kur nuk kritikojmë. Mirë po, vetë fakti se Zoran Zaev si kryeministër është me përcaktim pa dilemë, shpresojmë bashkë me faktorin shqiptarë, pro perëndimor. Në më thonë, relacione full, fuqishme pra me NATO-n, me BE-n, me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, aty është edhe Kosova. Du të ketë parasysh. Dhe më ne s'ka të bëj me BE dhe me... Jo, s'ka të bëj me ato, po... është vendim puro i shtetit. Po. Në qasje në sajtë të qasje së politikës e jashtë në raport me fqinje. Unë me ndoj se kur të vi momenti i votimit ose dhenjën votës për Kosovën në UNESCO... Ose abstenimit ose refuzimit. Kryeministri duhet pa tjetër të ketë në konsiderat partnerët shqiptarë në qeveri, shqiptarët në Macedoni, pozicionin e Kosovës vis-a-vis shëbaz BE-s edhe NATO-s, dhe kur të gjitha këto i ka parasysh, atëherë ajo votë duhet të jetë pro. Dhe të dra. Ne imi në atë filozofinë e ekuidistancës që në promovon të Gligorovit. Më thonë, Greqia nuk sillet mënyrë të njëjtë me Estoninë edhe me Qipron. Më thonë, unë mendoj se do tjetë detyrë edhe e kësaj qeverie, të vetë disohet... Që mos ketë e kujdistancë. Ma, nuk ka e kujdistancë, nuk mund tjetë mardhanje... Më thonë, mardhanje me Shqipërinë nuk mund të kënë kontest, përderi sa nuk ka kontest në mbrenqëm. Momenti kur ka kontest në mbrenqëm, ma që një ndretnik, ju definitivisht këni kontest me Shqipërinë. Nuk duhet vëndohet as pikpitja, ajo po. Kjo nënkupton edhe mardhanjet me Kosovën. Ajo në njerë nënkupton edhe lëvizje pak ma të randa në politikën e jashtme, kur keni fqi dy shtetet cilet janë, nuk e pranojnë njëna qetërën, Serbia me Kosovën. Po ajo është dilemë me cilën kjo qeveri duhet miret, edhe besoj se pavarësisht deklarimeve para prake, se kur vëndojnë ato dy shtetet, edhe mardhanjet me ato dy shtetet, këtu do tjetë edhe obligimi partive në koalicion që atë pun të ashtin, nuk ka justifikim... Këtu po lidhemi me transparentën e vendimarit. Po pra, ne them se nuk mund tjeta i vendim vetanak vetëm i kryeministrit, ose i cili do zyrtari në këtë qeverinë e arshme, nëse vjen në pytje mardhanja me Kosovën, Shqipërinë, ose me Serbinë. Qivë, ne vitit e kalume kemi pas një qasje shumë ma friendly, miqësore me Serbinë,
ndërsa një pjesë e qeverisë kishte qasje miqësore me Shqipërinë dhe me Kosovën. Domethënë nuk kishim bashkëqeverisje, nuk kishim kohezion qeverisje, edhe ai ishte prezente. Domethënë kjo qeveri, nëse tenton ta promovojë atë modelin e bashkëqeverisjes, transparencën, ashtu ekskurzione nuk duhet t'i lejojnë. Besoj se edhe s'do t'i lejojnë. Që për shembull, LSDM-ja tash bën politikë të jashtë me të afërt me Serbinë, ndërsa subjektet politike shqiptare, po edhe ato mund ndahen njëra me Kosovën. Domethënë është paradoksale ajo. Maqedonia duhet të ketë një politikë të jashtme të unifikuar, edhe shqiptarët duhet ta marrin edhe obligime dhe përgjegjësinë e vete, po edhe ndikimin e vet natë. Unë e di se është errant, mundet ka qenë errant edhe për qeverinë e kalume kur e ka pranuar pavarësinë e Kosovës. Po ka qenë një vendim i errant, i cili definitivisht është inkurajuar dhe mundet edhe është kushtzuar nga subjektet politike shqiptare. Se them, ajo politike e ekvidistancës, të cilën Gligorovi e promovonte vitet e hershme në 90-të, është e pamundur në realitetin e ri. Shqiptarët gjithashtu e kanë pas marrjen e përgjegjësisë edhe dëmit vet, për shembull, me bllokimin e proceseve eurointegruese. Po ne jemi pjesë e këtij shteti, edhe ne duhet edhe të mirën edhe të keqen të ndajmë. Po jo të kenë ndonjë ndarje të politikave, thashmë varësisht për përkatësisë etnike pjesëtarit të qeverisë, ashtu të jetë edhe rritje ose bashkëpunimi më i madh ose më i vogël me ndonjë prej fqinjve. Domethënë marrëdhëniet e mira me Kosovën, edhe me Shqipërinë janë fundamentale për Maqedoninë me peshë. Marrëdhëniet e mira me Greqinë edhe me Bugarinë kanë relevancë për zhvillimin ekonomik, për integrimet tonë euroatlantike. Po marrëdhëniet e mira me Shqipërinë e Kosovën i kanë të njëjtat peshën, po e kanë një pjesë tepër për shkak të realitetit të strukturës të popullatës maqedoni, e nuk mund të vendohet. Domethënë nuk është kjo qendrim tendencios, kjo është realitet. Prandaj u thash, Maqedonia me Shqipërinë nuk do të ketë asnjë obstruksion për integrimin NATO, përderisa kemi kohezion të mbrendshëm. Nëse në Maqedoni keni tensione të shprehun ndër etnike, besoj se është shumë e pritshme që edhe në integrimin NATO të reagoj edhe Shqipëria, do të thonë janë çështje normale këto. Besim. Faleminderit. Se përket shkurt të kjo tema lidhur me Kosovën, relacionet me Kosovën dhe Shqipërinë, mendoj se çdo kush që do të ushej ndonjë iluzion në drejtim, në më thënë do ishtë ish jo reale. Pasi që kuptimin që Maqedonia mund të jetë indiferente ndaj relacionave me Kosovën dhe Shqipërinë. Pasi që Shqiptarët janë një numër i konsiderueshëm i popullatës vendas, i vetë këti shteti. Dhe ardhmëria e Maqedonisë, më thënë, është e pa mendueshme, dhe më thënë, nuk mund të mendohet pa Shqiptarët. Ashtu si që nuk mund të mendohet edhe pa komunitetet tjera. Prandaj që çdo kush që ushqen politik që këtu mundet edhe pa Shqiptarët, ose mundet edhe pa, dhe më thënë, është prej start do tjetë politike dështuar. Politike cila sfidon ekzistencën e vetë shtetit. Dhe që shme interpretoni? Deklaratën e kryeministit Zavi, cili ka thënë në tri intervista të ndara këtë punë. Nuk mendoj që ai ka menduar në këtë drejtim. Nuk du ta gjykoj deklaratën e tij pasi si kam lexuar tërësisht intervistat lidhur me këtë çështje. Mirë po, nga vetë fakti që duke patur qasjen e përgjithshme të tij, nuk mendoj që këtu ai mund të promovojë ndonjë politikë tjetër ndaj Kosovës, e cila do të shkonte në dëm të relacioneve Maqedoni-Kosovë, dhe faktori politik shqiptar, po vetë qytetarët nuk do të lejojnë që cili do subjekt politik shqiptar të tolerojnë një çështje të tillë. Domethënë, këtë kanë të qartë edhe politikanët maqedon, po edhe vetë qytetarët. Duhet të ndërlidhen, duhet të votua kundër UNESCO-s bie qeveria. Po normalisht. E kuptova drejt. Nuk mund, domethënë, ti nëse një herë është votuar pro, po, dhe të pritet që një subjekt politik shqiptar, kushdo qoftë ai, ti nëse ke njohur Kosovën si shtet i pavarur, tani cila do ishte arsyeja që ti mos e njohësh antarësinë e saj? Thën hapi më i madh është të bërë në momentin kur njihet pavarësia e Kosovës. Dhe në atë rast Serbia e deportoi ambasadorin e Maqedonisë që ishte atje. Më thënë si shenjë revolti të politikës, më thënë dhe nuk mund të themi që dikush tani jep një deklaratë, qoftë edhe kryeministri, i cili në rastin konkret, domethënë, do të sfidonte një politikë të tillë. Nuk mendoj që ajo ka të bëjë me ndonjë politikë të radhës konkrete që Maqedonia do të ndryshonte qëndrimin e saj, pasi që do të ishte jo konsistente. Domethënë, siç
Maqonia do të votoj në temat të caktuara që janë në përcaktim me parimet euroatlantike për antarësim qoftë Serbisë, qoftë Kosovës, paralelisht, jo të favorizoj njërën ose tjetre. Po ndërhi, edhe vetë Vučići kishte një deklarat, një ditë që ju të Kosovës shikoni punën tuaj të pavarësimit, vazhdoni, mos pritni ne t'ju pranojmë. Dhe me thënë, këtu nuk ka dilema. Dhe me thënë, edhe atje do ndryshojnë. Dhe me thënë, këtu për këto nuk kam dilema. Dhe mendoj që kjo është absolvuar. Dhe politika e brendshme qoftë subjekti Maqedon nuk fiton të votusit Maqedon me ndonjë qasje tillë. Kjo është paku bindja ime dhe besoj që lart poshtë kjo është absolvuar te qytetarët Maqedon. Ajo që është shumë e rëndësishme të ardhmen është kur flasim për kohezionin, ne kohezionin kuptim të bashkëqeverisjes. Kohezioni apo pajtimi ndërmjet qytetarëve apo komunitetet në qytet. Kjo është momenti i cili, më thënë, apo procesi i cili duhet ndodhë. Ende ne kemi, dhe më thënë, në disa qarqe kultivohen, dhe më thënë, stereotipe për shqiptarë që nuk paguajnë taksa, shqiptarë që ndrojnë ndryshim të kufive, apo në anën tjetër, dhe më thënë, stereotipe anasjeltës që gjithmonë, dhe më thënë, shteti është i joj i barabart për qytetarë në aspektin. Jo, dhe më thënë, po. Dhe më thënë, ne këta duhet të këtë proces ne duhet ta kultivojmë, por edhe ajo, dhe me thanë, bas vitit 2001, dhe me thanë, ne kemi një bashkëveprim, apo një koordinim të politikës, apo të leadershipit, mirë po, ne akoma kemi struktura të shoqërisë të cilet akoma nuk kanë arrit të kalojnë këtë proces. Faktikisht, Maqedonisi duhen shumë mekanizma që të ndodhe këtë proces, po gjithë rajonit dhe sfidat që dhe një nga argumentet që Bashkimi Evropian dhe NATO janë të interesuar që rajonit tjetë pjesë e këtyre strukturave euroatlantike është mukja, se kjo do të garantoj një stabilitet apo një paqë të qëndrueshme. Dhe nësë doni të kthehemi pak edhe në atë aspektin figurativ, Bashkimi Evropian mori çmimin Nobel për politikat të zgjerimit, pasi që ajo siguroi që ai proces i cili ndodhi me rënjën e komunizmit, të gjitha vendet të kalojnë pa konflikte. Shikni që ka ndodhi me Ukrajinën. Mendojnë të ndodhëshin gjërat të ngjashme me Poloninë, me Gjermaninë lindore, mere, po Slovakinë dhe gjitha këto raste tjera të cilë ajo që ndodhi me ish Jugoslavinë. Faktikisht, ish Republikat, dhe më thënë, ati rajonit të Jugoslavisë Federale, dhe më thënë, përfunduan me konflikt, dhe më thënë, lufte. Dersa vendet tjera të Evropës qëndrojë lindore, të cilat ishte politika e Clintonit asë kohë, cila 10 vende antare, më thënë, hiren në Bashkimin Evropian. Dhe dini kjo si interpretohet në qarqet diplomatike ndërkomtare. Që kjo ishte që ti parapri integrimit apo antarësimit në NATO, që të mos kjetë alibi Rusia, që të që ju provokoni, dhe më thënë, në kufit e Rusis. Dhe më thënë, këto ishte përcaktimi që këto janë vende pro-evropiane, euro-atlantike, dhe normalisht NATO-ja pason të si proces i natyrshëm bas integrimit në BE. Dhe kjo tani është në sfide e Bashkimit Evropian që do këtheje masaj, dhe më thënë, që përveç ndima e financiare me drejtë të përmendje Alberti, dhe më thënë, paralemeroj Zoti Hane dhe ekip nga Zoti Prive, ekspertës që cilët do të vinë dhe do të ndihmojnë implementimin. Po, drejtë për drejtë. Dhe më thënë, kjo është edhe një sinjal tjetër, jo vetëm sinjal, po hapë konkret që do të ndihmojnë Maqedoninë në këtë proces dhe ne nuk në mbetet. Dhe me thanë, sa i përket kësaj qëshës, dhe me thanë, Maqedonia, përveç reformave, zgjedhjes e kontekstit të emrit dhe integrimit NATO-BE, ka një proces jashtëzakonisht të rëndësishëm, dhe me thanë, të realizimit të pajtimit të brendshëm. Dhe me thanë që qytetarët të kalojnë atë frigën që rinë në ndërgjegjen e tyre se komunitetit tjetër me përkatësi etnike punon në dëmë të ti. Dhe kjo është ajo të cilën Maqedoninë do t'i krijoj një perspektiv më të qëndrueshme në të ardhmen dhe mënyrë natyrshme do të vijë zhvillimi rajonal, do të vijë përfaqësimi në administratë që Maqedonasit, qytetarët Maqedonasit të përkatësisë etnike Maqedone, do të qlirohen nga ngarkesa që nëse një administrator është shqiptar ose nëse e flasën gjuhën shqipe, se humbet identitetit tyre.
Me thënë, kultura dhe historia e shqiptarve, dhe me thënë, në asë një rast nuk ka marrë ndishka nga komuniteti apo nga historia ose kultura, edhe pse geografikisht kemi qenë, është autoktone, autentike. Dhe me thënë, dhe në këtë kontekst duhet qështë tani nuk jam i kësaj lëmije, nuk duhet i më thellë, ndoshta edhe në terminologi, diçka mos nga boj, po është esenca e shoqërisë apo ati kohezioni shoqëror, më mirë ta quajmë, jo social, kohezioni shoqëror e pajtimit ndëretnik, e cila do të krijoj edhe nesër edhe koalicione shumë më të relaksuara në agjendën politike. Do të binden vetë qytetarët e Maqedonisë me implementimin e ligjit të ri për gjuhën, nuk humb askush. Ashtu siç nuk humbet të binden, e jo të binden ata vetë, sepse megjithatë kishim në zgjedhjet e kaluara më të kryesore, gjuha shqipe, Jo, ishte kusht do të binden me vetë implementimin, të gjithë qytetarët do të binden me vetë implementimin. Se shikni, ne si shqiptar kemi një traditë gjenerozë, si thon kështu, zemërgjëre. Nëse ti e ke një drejtë dhe në praninë të tjerëve të cilët nuk e din gjuhën, nuk ke shpesh ne e bëjmë nga mirësjellja, nuk e përdorim ma drejt, po do ta përdorin gjuhën që e flet pala tjetër, e cila nuk, në vend që ta evitosh atë teknikën, mirë po ti duhet ta kesh atë drejt. Me ligji duhet ta garantoja drejt, dhe kjo tjetër do tjetë mirësjellje dhe gjest të cilën e bëjmë. Dhe mendoj që kjo do të paraqitet në të ardhmen me vetë avancimin e ligjit për përdorimin e gjuhës, por edhe çështje të tjera ndërretnike. Albert, jemi 2 minutë të fundit. Du vetëm një gjatë potenë, që ka një farë kohezioni ndërmjet shqiptarëve në Macedonëve, përshka kësi në këtë periodën e kalume, një pjesë e konsiderushme, Macedonëve kanë hetu se mos implementimi i drejtsis, gjithësori partijak, gjithësori diskriminus është diçka që shumë e keqe. Policia e cile është agresiv është diçka shumë e keqe. Këto janë tema për cilë shqiptarët janë anku që shprej në dhejtës. Edhe mendoj se ajo është edhe një motiv plotësus që të ketë një form afrimi dy komuniteteve të ndryshme kunder një të keqe. Unë nuk jam për atyre skeptikve cilët mendojnë se këtu dhe të bëjë në një revolucion me implementimin e digjit për gjuhën. Mendoj se nëse ju e një edhe Macedona, se tash dhe kush ta në ditë nuk bombardon, se nëse ju nuk e mësoni gjuhën shqipe, do të gjobitën me 5.000 euro, është njërzore edhe të frigojni. Ne kemi pas atje dhe njërës sinqertë cilët jam frigu, se në Maqedoni do të rotulojnë të senet. Mun vjen keqë që një pjesë i bashkëqytetarëve tonë, cilët jetojnë të tovë, në Gostivar, Dibër, ku ka digjuksi, nuk kanë qenë matë zëshëm, po a hekim frigën bashkëqytetarëve tyre Maqedonës, që ajo nuk do të bënë traumat mëdhaja. Po ajo nuk duhet tjetë justifikim të ashtë të kush do shqesohet ose do të frigohet, që disa sendet të implementohet. Se unë jam thelli bindun se ka, tash ka edhe gatishmëri, ka edhe kapacitet, po ka edhe ndryshim në mental. Tash krasim me 2001-in, 2002-in, edhe tash ka ndryshime. Spaku një pjesë konsiderushme edhe popullatës Maqedone, që përfasimi adekuat, se presenca e administratorëve shqiptarë është gjë normale edhe gjë e cila nuk mund të anashkalohet. Po nga ana tjetër mos harrojmë se kemi qenë bombarduar me dezinformata për mos pagimin e taksave, se shqiptarët paguajnë po s'punojnë. Kërkush nuk angazhohesh në mënyrë të mjaftueshme, thotë, jo, shqiptarët duan të punojnë edhe të paguajnë, po u pamundsohen. Po besoj se kjo pjesa e propagandës do të minimizohet periudhën që vjen, ashtu që këto momente do të pranohen në mënyrë shumë më normale. Si që disa sende pranoheshin më normale në bazë 2001-it, mendoj se edhe këto elemente cilët realisht do të mundësojnë kohezionin ndërmjet komuniteteve, do të pranohen më normale, po do të kërkon angazhim edhe më transparent, edhe më drejt për drejt, edhe të qeverisë, edhe të tregoj atë model të kohezionit edhe prej modelit bashkëqeverisjes tyre. Në më thonë, nëse nuk bëjnë tash eksperimente në bashkëqeverisje, kush do të bëjë atë politikën e vete, atër mendoj se ajo do të ketë influencë pozitive edhe me një, mos të temë propagandë, po edhe me një qasje mediale e cila do të insistonte në benefitet e një shoqërie të relaksume, si do tjetë ajo beneficiale për gjithë atë shoqëri, mendoj se do të arrije sukses e nuk do të ketë në një shqetësim aqë të madhë të populatë. Unë i dje dhe modele cilët janë të paramendume si do të mundësohet
ushtrimi të drejtës, digjoksisë, pushtetin qendror, edhe mendoj se ai nuk do të jetë as pak shqetësues për bashkë qytetarët tonë Maqedonisë. Tre më ndonë një minutë i fundit, se më të tregoj regjistrin e kaluar. Po, një fjali, u mendoj se atë që ju e potencuat vetë, ai veprimi koheziv, puna koheziv e qeverisë është shumë e rëndësishme. Dhe unë do të përmendi vetëm këtë moment. Çdo minister në këtë qeveri, pa marrë parasysh përkatësisë nacionale, etnike të tij, duhet të jetë minister i shtetit. I të gjithëve. Kjo çka do thot, ministri shqiptar pa kurfar hezitimi duhet shkon edhe në Gjevjeli, edhe në Strumic, edhe në Koçani e Kuediun. Po edhe ministri Maqedonas të shkojnë vendbanimet shqiptare, të premtoj, të promovoj, të bëj diçka për atë vend. Sepse ne kemi shembuj shumë papranueshëm. Ishte kryeministri, ministri. Unë po ju tregoj shembullin pa e marrë. Për shembull, këto 10 vite në Haraçin, përveç Jankulovskës deri te stacioni i policisë, si ministre e brendshme, ministri i VMRO DPMN-s nuk ka shkuar. Çka flet kjo? Edhe këtu po e lëm, s'ka koment. Qartë, jo kuptova krej. Të ndruar zotrin, falendej shumë për besimin, falendej shumë që ndodhët kohën, të Ramadani, të Muslio, gjithë mua ndi përnderë kujnë misa fjetan. E mbyllëm këtë klik për sonte, nesër zotrin besimi, edhe paka, në edhe pak se një detaj, nesër do flasim pikrish për kulturë, për shqiptarët në syt e kulturës, së qeverisë së re, do kemi një panel pak sa më të zgjeruar dhe do flasim për kulturën dhe se si identiteti shqiptar mund të ketë kohezion në vetë në këtë qeveri, në kohën kur kemi këtë krizë me identitetin, në zgjidhjen e çështjes sajm dhe se si mund të bashkëveprojmë këto dy. Ju falenderojmë për vëmendjen të ndruar shikues, këtu ndahemi dhe shihemi prapë nesër. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, ndëruar zotrin. Nesër pikërisht.